Suria, El Fejr Mekase 30 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Betohem Për muzgun e agimit Dhe për dhjetë netët e parët të muajt dhull hijje betohem për qiftin dhe tekun dhe për natën kur largohet. A nuk janë këto betimet të mëdha për njerëzit e menqur? Val, a nuk e diti se qfar ka bërë zoti ytë me fisin adë, banor të iremit me palate shumë shtyllëshe, të atil që nuk janë kryuar askun tjetër në tokë si ata? dhe me fisin themud që gëdhendi shkëmbint në lugin për të bërë shtëpi, dhe me faraonin njeriu në hunjve ku torturon dhe njerëzit. Të gjithë këta shkelën që do kufi në vendet e tyre, duke shtuar atje shthurjen dhe korupcionin. Pra ndaj zoti ytë, lëshojnë bja ta kam zhigun e dënimit. Vërtetë, Zoti yt është gjithnjë në prit. Për sa i përket njeriu, kur Zoti i tij e sprovon atë duke e ngritur lart dhe duke i dhënë mirësi, ai thot: Zoti im më ka nderuar. Por kur e sprovon atë duke ia ngushtuar mjetet e jetesës, ai thot: Zoti im më ka poshtruar nuk është kështu. Por ju nuk silleni mirë me jetimët dhe nuk e nxitni njëri tjetrin për t'i ushqyer të varfrit. Trashëgimin e të dopteve, e zhvatni me lakmi të pangopur dhe e doni pasurin me një dëshirë të pakufishme. Por ani kur toka të bëhet copë thërrime, kur të vi Zoti i për të ndarë gjykimin me engjëjt të rreshtuar rradh pas rradhe dhe kur të sillet xhehenemi atë ditë njeriu do të kujtohet por çi duhet se u kujtua ai do të thot ah sikur të kisha bër diçka të mirë për jetën time atë ditë askush nuk do të dënoj siç dënon ai e askush nuk do të lidh në pranga si që lidh a i. O ti, shpirt i qëtësuar, këtheu të zoti ytë, ti i kënaqur me atë dhe a i i kënachur me ty. Bashkohu me robrit e mi dhe hyrë në gjenetin tim.